Data 25, dita më duket e hanë, se nesër u dita Arafatit, ko marrë këtu te firma Esnafi, për ne Esnafat e kjam. E një djallë prej Gjermanisë, ka thonë shko me rrektu një delme, po ky i kish thonë për bacin Haxhi Maliqin, do t'ja hap dash. Edhe unë jam konë numër në Haxh hala, po isholla në mët, ma bje Zoti me shumë. E kjo firmë të ka e mirë, çfarë dhenë paska, çka isha nena. Që si delesh në usha s'pas ka po, edhe pas ka shku ka matllaki kejt mashi. Alhamdulillah. Plot, që, Alhamdulillah. Për hajtë kohës, Haxhi. E thash, hajtë pas, së të bereqet, Bereqet pasur. ati Gjermani edhe ty këtu. Amin ya Rab. E Zoti kështu ta që rujtë edhe po. djalin. Na me këtë, amin që ka Orhanin. A, për, Orhanin. Me Orhanin, këm pas ka po të Shefqet Krasniqi ku i na kon për iftar, Po. e unë lloj pas na rrugë se shumë njerëz. Allah ju.